Halili, e ke shijuar futbolli shqiptar në maj? Është gëzim shumë I madh. Unë me shpirt uroj të gjithë çunat e jashtëzakonshme është, për neve është një arritje shumë e madhe. Unë uroj të mira skuadrës, tifozërisë tonë të mrekullueshme. Shpresoj që shihemi tani me intervista të tjera. Shpresojmë tani edhe klubet shqiptare dhe Tirana gjithë me radhë të ecin në nivel lart. Kjo ishte një arritje madhe për gjithë shqiptarët, për futbollin shqiptar. Unë jam shumë I gëzuar dhe shpresojmë që të ecim edhe më mirë. Faleminderit, falenderoj.